Shorti ka përzgjedhur se cilët do të jenë 8 gjyqtarët, të cilët do të vendosin mbi çdo ankimim që do të paraqitet nga subjektet politike apo kandidatët në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Kolegji i lartë gjyqësor përcaktoi 8 emrat e gjyqtarëve, të cilët do të përbëjnë kolegjin zgjedhor gjyqësor. Manjula Xhaxho, Alma Kolgjoka, Edlira Pietri, Emona Muçi dhe Esmeralda Çeka, Sokolibi, Gentian Media dhe Asim Vokshi do të kenë në dorë fatin e çështjeve që do të kenë të bëjnë drejt për drejt me zgjedhjet. Emrat u përcaktuan me short nga lista prej 16 kandidatësh. Pjesë e listës ishte edhe ish kreu i KED-s Ardian Vorani, por i cili nuk pati fatin të fitonte të drejtën për të qenë antar i kolegjit zgjedhor gjyqësor. Sipas përcaktimeve ligjore, të drejtën për të qenë pjesë e kolegjit e kanë vetëm ata gjyqtarë të cilët e kanë kaluar me sukses procesin e vettingut në të gjitha shkallat e tij. Sipas ligjit elektoral, kjo do të jetë era e fundit kur ankimimet e subjekteve politike përpara rregullsisë të mundshme në zgjedhje do të shqyrtohen nga kolegji zgjedhor gjyqësor. Çdo përballje ligjore do të shkojë në gjykatën e apelit administrativ. Por fakti se kjo instancë e sistemit të drejtësisë shqiptare ende nuk është ngritur, bëri të detyrueshme që ankimimet të shkojnë në derën e kolegjit zgjedhor. Për zgjedhje e gjyqtarëve prej të cilëve 5 do të jenë femra e 3 meshkuj, u zhvillua para kamerave, në prezencë të përfaqësuesve politik, gjyqtarëve e të dërguarve nga përfaqësi diplomatike në Tiranë.